Policia e Shqipërisë ka organizuar një operacion kundër shpërndarjes së lëndëve narkotike në disa qytete të vendit me angazhimin e 3000 forcave policore. Ndërkohë janë ndaluar dhe arrestuar 233 shtetas dhe janë shpallur në kërkim 82 të tjerë. Drejtori i përgjithshëm i policisë së Shqipërisë, Muhamet Rumbullaku, në një deklaratë për media tha se gjatë një mega operacioni janë identifikuar qindra shtetas, që sipas tij, nëpërmjet veprimtarisë së tyre kriminale, tentojnë të injektojnë shkollat në të gjithë vendin, duke shtuar se për këtë arsye mega operacioni i sotëm është vërtet një goditje e fortë kundër këtij fenomeni. Dua të theksoj se policia e shtetit, që në fillim të vitit ka hartuar një plan detajuar masë, kryesisht për shkollat. Disa nga komponentet e këtij plani masash janë siguria e shkollave, garantimi një procesi tjetër mësimor dhe lufta pa kompromis ndaj fenomeneve kriminale që kërcënojnë brezin e ri. Gjeje rastin sjell në vëmendje qytetarëve punën kolosale që është bërë në drejtim të bllokimit dhe sekuestrimit të sasisë të mëdha të drogave që do të shpërndaheshin në tregun e brendshëm në sasira të vogla. Këtë 8 mujor janë sekuestruar 829 kg kanabis, një pjesë e saj e përpunuar në formë çokoladë. 61.5 kg heroin, 15.5 kg kokain dhe 5.2 kg ekstazi. Për të mos humbur fokusin e kësaj konference, e cila ka një rëndësi të jashtëzakonshme, për vetë faktin se mega operacioni sot lidhet drejt për së drejtë me të ardhmen e fëmijëve tanë, familjeve tona, si që është deklaruar për publiku nga Ministri Brendshëm, muaj shtator, do të shënoj një ridimensionim të luftës kundër fenomeneve që cënojnë shëndetin dhe të ardhmen e fëmijëve ta. Gjatë këti mega operacioni, janë identifikuar qindra shtetas që në përmjet veprimtarisë tyre kriminale, tentojnë të infektojnë tempujin e dijes në gjithë vendin dhe për këtë arsye mega operacioni sotëm është vërtet një goditje e fort kundër këtij fenomeni. Sipas policisë, gjatë këtij mega operacioni janë sekuestruar lëndë narkotike kokain, heroin dhe kanabis sativa, armë zjarri dhe armë të ftohta, automjete, celular, vlera monetare dhe mjete të ndryshme që shërbenin për peshimin, paketimin dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike. Gjatë deklaratës për media të Rumbullakut, i pranishëm ishte edhe ministri i Brendshëm i Shqipërisë, Taulant Balla, i cili theksoi se ky operacion shënon vetëm fillimin e një rrugëtimi të ri në angazhimin e qeverisë së Shqipërisë në luftën pa kompromis kundër prodhimit, trafikimit dhe shpërndarjes së lëndëve narkotike të çdo lloji në vend. Institucionet, prindrit, shkollat dhe shoqëria duhet të bëjmë reagim të gjithë bashku. Kur shpalla më datë një shtator planin e masave për sigurinë në shkolla, kisha në mendje pikërisht këtë situatë alarmi social që prek dhe rrezikon të prek drejt për drejt familjet dhe fëmijët tanë. Ministria e Brendshme, Qeveria Shqiptare, është plotësisht e angazhuar për ta luftuar deri në qelizën e fundit çdo rrjedh shpërndarje të madha të vogël të substancave narkotike në vend, me një fokus të veçantë krijimin dhe ruajtjen e perimetrit të sigurisë pranë shkollave. Ky mega operacion është shtrirë edhe në Berat, duke u angazhuar maksimalisht edhe policia e Beratit. Në bazë të hetimeve dhe operacionit Tempulli, janë arrestuar 4 shtetas dhe janë sekuestruar 21 doza kokain, një përforcues grushti dhe 5 aparate celular. Policia bën me dije se ky operacion do të vazhdoj gjatë në emër të ruajtjes së rinisë dhe familjes.